Derisa autoritetet në vend bëjnë thirrje të ndalet dhuna, veriu i Kosovës vazhdon të mbetet epiqendër e sulmeve me granata dore e mjetet të tjera shpërthyese. Në orët e para të mëngjesit të së njëjtës, të tre rrokaqiet një pikë kontrollit policor u sulmua. Kioska që përdorej si pikë kontrolli nga policia e Kosovës është djegur kur persona të panjohur hodhën mjete pirotehnike në drejtim të saj. Në mëngjes kioska e djegur ishte larguar prej aty. Zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elshani, tha për RTK-n se hetimet për këtë rast po vazhdojnë. Domet nuk kanë qenë shumë vëllë, si të qoftë policia ka intervenu, e kemi largu tani nga ky vend ku gjendemi këtu, dhe jemi duke zhvilluar hetimet në këtë rast. Elshani tha se policia e Kosovës nuk do të ndalet, do të kryej punën në mandatin e saj duke i hetuar të gjitha rastet kriminale të ditëve të fundit në veri të vendit. Policia është duke punuar intensivisht në ndëshimin e tyre dhe në momentin që ne do të kemi diçka dhe do të veprojmë. Ju keni pa edhe marrëstime të pasurisë të ndryshëm, edhe me veprimet tona në teren. Më vonë gjatë ditës, policia konfiskoi një armë dhe targët e një veture, ndërkohë pronari i veturës, një serb i Kosovës, u shoqërua në stacionin policor për intervistim. Ndërkohë në Zveçan, situata sot ishte e qetë. Ushtarët u pa në perimetrin e sigurisë, protestuesit po e kalonin ditën në tendat e vendosura buz dy anëve të rrugës, në hyrje të objektit të komunës. Edhe në Leposavić në mesditë, situata ishte krejtësisht e qetë. Për 33 ditë me radhë po qëndron brenda objektit të komunës kryetari i Leposavićit Lulzim Hetemi. I njëjti nuk ka pranuar kontakt me media, qoftë edhe gazetar brenda objektit të komunës, përveç vizitave zyrtare që i kanë bërë përfaqësues të institucioneve të Republikës së Kosovës. Ndërkohë mbrapa me e mund qeni pak qytetarë të Leposavićit, të cilët edhe sot po e kundërshtojnë qëndrimin e kryetarit Hetemi brenda objektit të komunës. Autoritetet në vend rastet e fundit të sulmeve ndaj objekteve komunale dhe stacioneve policore i kanë cilësuar akte terroriste.